2-0 jeni për ekipin e këngëtarëve, gjithsej i kam mbledh 10 pikë. Loja po fillon. Ki kujdes që po sillesh me femra. 5, 4, 3, jo veç po ma shërroni 2, 1, filloni! Loja starton. Nis koha një minutë për Mirien dhe Ilberin, shohim kush do të shënojë. Miria shënon menjëherë. Po çka më përshëndet? 1-0 për Mirien. Ilberi duket se do të barazojë. Rezultati i barabartë. Barazohet rezultati për herë të parë. Prit të shkon koha. Vazhdo Mirie. 40 sekonda. Vet. Shohim kush do të shënojë, është Ilberi. A do me fitu ajo? 2-1. Po, mos panik. Megjithatë, Miria mund të barazojë. Shpejt, shpejt, shpejt. Miri, miri, kutu, miri. Vazhdo, vazhdo, i ke edhe 20 sekonda. Grati, hey! Na jem gjuni më i grus. Hajde. Gjuj Mirie se që ashtu është më lehtë. Ajo, 12 sekonda, ja 10 sekondat e fundit. E barazon Miria! Shënon Elberi sërish. 5 pikët e para për ekipin e aktorëve. Po, 5 pikë, bravo. Gol, po e hupe. 5 pikë për Ilberin. Goli ishte. Po veç na i kemi 4 këta 3. Po, 10 pikë jo, 5 këta. 10-5 për këngëtarët. Faleminderit. Loja e parë, fitorja i takon ekipit të këngëtarëve, i fituan 2 raunde, ndërsa ekipi aktorëve fituan vetëm një raund. Rezultati është 10-5 për ekipin e këngëtarëve.